Të nderuar teleshikues, përshëndetje, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ, ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama mblodhi këtë mëngjes kryesinë e partisë ku sipas burimeve ka kërkuar të di se si po shkojnë takimet e nisura në bazë nga drejtuesit politik. Një çështje tjetër e diskutuar mësohet se ka qenë ecuria e zgjedhjeve për drejtuesit të rinj të organizatave të partisë me qëllim për t'i dhënë impulse të reja bazës. Në takimin e mbajtur me dyer të mbyllura morën pjesë edhe drejtuesit qarqëve dhe disa antarë të kabinetit qeveritar. Teksa Partia Socialiste ndodhet në një vit zgjedhor, kryesocialisti Rama mblodhi në seli grupin e punës për të dhënë direktiva në mënyrë për organizimin e strukturave të partisë gjatë muajit të ardhshëm. Drejtuesit politik dhe ministrat u mblodhën në seli për rreth 60 minuta për përgatitjen e procesit, nga i cili do të dalin drejtuesit të rinj të degëve në të gjithë Shqipërinë. Për këtë të fundit, kryesocialisti Rama ka kërkuar që të mos rikandidohet askush që nuk ka pasur një performancë të mirë. Ndryshime do të ketë edhe në organizatat e Partisë Socialiste, duke ndryshuar kryetarët. Sipas Edi Ramës, partitë në bazë i duhen dhënë impulse të reja. Kryetari i Partisë Socialiste ka vendosur gjithashtu afate për zhvillimin e këtyre zgjedhjeve. Deri në muajin mars pritet të mbyllet procesi i zgjedhjes së kryetarëve të ri të degëve të Partisë Socialiste, po me këtë muaj pritet që të mbledhet asambleja, ndërsa në muajin prill kongresi i cili do të zgjidhë anëtarët e rinj të asambles dhe më pas kjo strukturë do të zgjidhë një kryesi të re për partinë. Procesi i votimit është parashikuar të realizohet deri në 20 prill. Riorganizimi i partisë u paralajmërua nga kryeministri Edi Rama që në kongresin e 8 dhjetorit. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka thotë se grupi parlamentar i Partisë Demokratike është i bashkuar. Noka u shpreh se nuk ka asnjë hije dyshimi për bashkimin e demokratëve. Ai deklaroi se procesi është drejt fundit dhe pritet kthimi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës të disa deputetëve demokrat për të konkluduar gjithçka. Për Flamur Nokën, i cili mban postin e sekretarit përgjithshëm të rithemelimit në Partinë Demokratike, grupi parlamentar është i bashkuar tani më. Në një konferencë për gazetarët, Noka nuk më dha asnjë tërheqje të aksionit opozitar. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike është i bashkuar dhe ky bashkim është që në shtator. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike është i gjithi në aksion dhe ky aksion as ka ndalur as do të ndalet. Presim që kryetari grupit parlamentar dhe disa kolegë të tjerë të kthehen nga një vizitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe do të konkretizojmë gjithçka. Emrimi i katër koordinatorëve të organizimit të rithemelimit pa u konsultuar me grupin e Gazmend Bardhit për Flamur Nokën nuk do të thotë asnjë përçarje, po për të dhe grupi parlamentar marrin vendime të veçanta. Ne jemi parti institucion. Partia Demokratike ka institucionet e saj. Partia Demokratike ka kryesin, ka këshillin kombëtar, ka grupin parlamentar. Partia Demokratike ka një statut mbi bazën e cilit funksionon dhe mbi bazën e cilit koordinohet kompetenca e çdo njërit nga institucionet. Pa asë më të voglën diskutim, për çdo gjë që bëhet në grupin parlamentar, vendos kreu grupit, kryesia e grupit dhe grupi parlamentar. Për çështjet e aspektit funksional organizativ, vendosin institucionet tjera që janë kryesia dhe këshilli kombëtar. Nuk ka asgjë këtu për të shqetësuar. Gjithçka ka të bëjë me fuqizimin e zyrës së organizimit të partisë. Kështu që nuk i vetmit që mund të shqetësohen janë segmentet e rilindjes. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike nuk është i shqetësuar. Deputeti Aina Zhupa denoncoi sërish projektligjin e zonave të mbrojtura. Nga Kepi i Rodonit ajo tha se projektligji është i pakonsultuar dhe bie ndesh me standardet e Bashkimit Evropian. Zhupa tha se projektligji sjell masakër mjedisore. Deputetja e Partisë Demokratike Aina Zhupa ka denoncuar projektligjin e Partisë Socialiste të propozuar për zonat e mbrojtura. Nga Kepi i Rodonit, Zhupa deklaroi se nëse ligji miratohet, ai do të shkatërrojë zonat historike për të shndruar ato në ndërtesa për oligarkët. E heq çdo barierë për të ndërtuar apo për të bërë veprimtari të ndryshme ekonomike fitimprurse brenda këtyre zonave. Kepi i Rodonit përbën një nga pikat më të rëndësishme turistike, mjedisore, historike, kulturore të Shqipërisë dhe rrezikon shumë nëse ai ligj kalon. Ndërsa vë në pikë pyetje konfliktin me legjislacionin e Bashkimit Evropian të këtij propozimi, Zhupa tregon arsyet e vetme që ka çuar socialistët në këtë projekt ligj.
diskutimet mediokre që janë zhvilluar në komisionet online na kanë treguar që nuk kanë arritur dot deputetët socialist që tregojnë një arsye të vetme sepse duhen bërë këto ndryshime në ligjin e zonave të mbrojtura. E vetme arsye sipas tyre është sepse nuk janë shfrytzuar këto zona për të ndërtuar në to dhe për të bërë veprimtari ekonomike që bie ndesh interesit të qytetarëve shqiptar dhe interesit të Shqipërisë. Deputetja demokrate garantoi angazhimin e saj dhe të rithemelimit për të mos miratuar këtë ligj në parlament. Kur ka mbetur një vit nga mbajtja e zgjedhjeve parlamentare, kryekomisioneri i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi bën thirrje për miratimin e ndryshimeve në kodin zgjedhor. Me këtë kod, thot Celibashi, nuk realizohet vota diasporës, ndërsa për votimin elektronik në 5 qarqe, dakordësia duhet arritur deri në fund të muajit. Don se konsideron të rëndësishme realizimin e reformës zgjedhore, kryekomisioneri Ilirian Celibashi thotë se mund të realizohen zgjedhjet e ardhshme në mënyrë demokratike dhe me kodin aktual. Nëse do të ngelet ky kod zgjedhor që është në fuqi, natyrisht që zgjedhjet do të bëhen, nuk di të them se çfarë impakti do të ketë në lidhje me standardin teknik të organizimit të zgjedhjeve të ardhshme, por duket që qoftë faktori politik, por dhe ai tjetër institucional, kanë pranuar nevojën për të bërë ndryshime në kodin zgjedhor, të paktën për disa aspekte të këtij kodi apo të procesit zgjedhor. Do të ishte mirë, dhe nuk është se po them në gjë të re, që partitë politike, shumica qeverisë dhe opozita, të angazhohen për të realizuar këto ndryshime sa më shpejt që tjetë e mundur. Gjithsesi, një proces i tillë mund të sjellë pasiguri, prandaj u bën thirrje palëve të bëjnë të pamundur ndryshimet e nevojshme në kodin zgjedhor. Është mirë që Kuvendi i Shqipërisë, partitë politike më së pari, ta adresojnë këtë çështje sepse në një mënyrë ose një tjetër do të jetë një çështje që mund të prodhojë problematika, prodhon pasiguri për administrimin e procesit zgjedhor. Edhe pse kushtetuta e ka një përcaktim në lidhje me këtë, por do duhet që kodi zgjedhor ta detajoj këtë përcaktim të gjykatës kushtetuese në një mekanizëm që do të prodhoj pasojen që do të respektoj urdhrimin e kushtetutës. Voton e migrantëve nuk e sheh përgjegjësi të KQZ-s, përsa ko kuvendi nuk plotson bushllokun në ligj. Nëse kuvendi i Shqipërisë nuk plotson bushllokun ligjor, sipas urdhrimit të gjykatës kushtetuese, nuk mund të zhvillohet votimi nga jashtë. Nuk mund të zhvillohet votimi nga jashtë. Nuk është përgjegjësie e KQZ-s me këtë kuadër regulator, kushtetues dhe ligjor për të nxjerr akte në ligjore të cilat do të mundësojnë votimin nga jashtë. Gjykata kushtetuese, edhe pse unë e di shumë mirë që ka diskutime dhe qëndime të ndryshme nga ky imi, ka vendosur, ka thënë që mungon ligji për të zhvilluar votimin nga jashtë, me pak fjalë. Sa kohë që mungon ligji, çfarë akti në ligjor do nxjerrësh ti si institucion? Ty të mungon ligji, logjikisht nuk mund të nxjerrësh akt në ligjor të një ligji që nuk ekziston. Për të realizuar votimin elektronik në 5 qarqe Tiranë-Durrës, Elbasan, Lezhë dhe Fier, Celibashi thotë se konsensusi mes partive politike duhet të arrijë deri në fund të muajit shkurt. Kreu i KQZ-s thekson se ka nevojë për të paktën një vit kohë për të përgatitur, ndërsa shton se partitë duhet të analizojnë edhe kostot, pasi vlera shumë e lartë që ky proces të shtrihet në 5 qarqe. Një vajzë 28 vjeçare e vdiq pas një operacioni plastik për heqjen e dhjamit te spitali amerikan. Rida Asalla ishte me tumor në mitër dhe kuroi, por mjekët nuk e morën parasysh këtë fakt. Për 4000 euro operacion estetik, familja i kallëzoi, ndërsa policia ka nisur hetimat. Një ngjarje e rëndë është regjistruar ditën e djeshme në vendin tonë në Spitalin Amerikan numër 2 në Tiranë. Një ere humbi jetën një ditë pasi kreu një ndërhyrje estetike, por humbi nga pesha në këtë spital. Viktima është 28 vjeçaria Irida Hasalla, e cila ditën e hënë i unashtrua një procedurë estetike në Spitalin Amerikan, ndërsa të martën psoi trompoz dhe fatkeqësisht ndroi jetë. Liposuktion,
është një lloj operacioni që përdor thithjen për të hiqur yndyrët nga zona të veçanta të trupit, si stomaku, ijet, kofshët, vithet, krahët ose qafa dhe gjithashtu i jep formë këtyre zonave. Familjarët akuzojnë drejt për drejt mjekët e Spitalit Amerikan për humbjen nga jeta të Iridës, e cila iku në lule të rinis. Ata depozituan një kallëzim në komisariatin numër 4 të kryeqytetit ndaj mjekëve të spitalit, duke akuzuar për mjekin të pakujdesshëm. Vëllai i viktimës deklaroi një ditë më parë për mediat se motra i tij vuante nga tumori në mitër, për të cilën kuroi në Belgjik. Sipas tij, mjekët e Spitalit Amerikan ishin në dieni të kësaj gjëje dhe nuk duhet ta kryenin operacionin, por i thanë se ndërhyrja nuk do të ndikonte në gjendjen e saj. Ndërkohë, policia e Tiranës në një reagim bëri me dije se kanë nisur hetimet, ku të resi është kryer autopsia dhe janë marrë në pyetje familjarët e viktimës, si dhe mjekët dhe anestezisti që kreu operacionin. Burimet bën me dije se mjekët që janë marrë në pyetje kanë deklaruar se kanë ndjekur të gjitha rregullat standarde që kryen për operacione të ngjashme. Megjithatë, prokuroria ka kërkuar që të verifikojnë të gjitha lëvizjet dhe detyrat që janë kryer që nga momenti që vajza ka shkuar për të kryer ndërhyrjen deri kur ka ndruar jetë. Gjithashtu janë sekuestruar dokumentacionet e plota të ndërhyrjes, përfshirë kartelën mjekësore në spital dhe materiale të tjera me rëndësi për hetimin, i cili është në fazë fillestare. Vlen të theksohet fakti se Spitali Amerikan me administrator Claudian Alaibeun nuk është hera e parë që denoncohet për tragjedi të tilla. Në kuadër të operacionit të koduar lokacioni janë arrestuar 4 persona të cilët u kapën në flagrancë teksa shkëmbenin 2 çeste plastike në parkingun në një qendre tregtare në Tiranë, brenda së cilave kishte kanabis me peshë 16.2 kg. Policia njofton se në kuadër të këtij operacioni janë sekuestruar 16.2 kg kanabis, 90 gram kokainë, shumë aparash dhe 5 celular. 4 persona janë arrestuar në kuadër të operacionit lokacioni. Dalimi i tyre u bën në flagrancë duke shkëmbyer lëndë narkotike. Ata janë Demokrat Gjylqeri, Aziz Zylfa, Vladimir Kani dhe Hyxher Semete. Policia u sekuestroi katërtërive 16 kg kanabis brenda dy çeseve plastike. Pronari i kanabisit dyshohet të jetë Vladimir Kani. Ai kishte lënë takim me 3 blerësit në parkingun e qendrës, ndërsa drogën e kishte futur në bagazhin e mjetit tip Audi A3. Antidroga e Tiranës mësohet se për këta 4 persona ka kryer 5 muaj hetime, duke gjetur prova për veprimtarinë e palishme. Ata janë nga qytete të ndryshme të Shqipërisë dhe prej kohësh bashkëpunonin me njëri tjetrin për drogra të forta dhe të lehta. Të arrestuarit takoheshin në vende të ndryshme të populluara, duke shfrytzuar dhe ambientet si qendra tregtare. Në takimet e tyre përdornin automjete të ndryshme në mënyrë që të mos ulltonin me një mjet të vetëm. Demokrat Gjylqeri nga Elbasani figuron me precedent penal për armë. Vladimir Kani nga Fushkruja i dënuar më herët për drogë. Gjithashtu dhe dy të ndaluarit e tjerë rezultojnë me precedent penal. Pas ndalimit të tyre nga policia e Tiranës u bën kontrolle dhe nga drejtoritë e tjera në banesat e tyre. Në shtëpinë e Hyxher Smetës në Korçë, policia gjeti dhe sekuestroi lëndë narkotike kokainë. Gjykata e apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm uli me 5 vite burg dënimin për Ludian Zaimin, i cili 2 vite më parë vrau kolegun e tij Caush Saliasi brenda në ambientet e komisariatit numër 3 në Tiranë. Ludian Zaimi qelloi me armën e zjarrit i pistolet në drejtim të kolegut të tij gjatë mbledhjes së darkës në ambientet e komisariatit. Gjykata e apelit në Tiranë dënoi me 30 vite burgim Ludian Zaimin për vrasjen e kolegut të tij Caush Saliasi brenda komisariatit numër 3 në Tiranë. Ky vendim ul me 5 vite dënimin e dhënë nga shkalla e parë. Për treshin e qyqtarëve të apelit, vrasja nuk ka ardhur si pasojë e cilësive si efektiv të Caush Saliasit, duke rikualifikuar veprën penale nga vrasje e punojësve të policisë në vrasje me paramendim. Ludian Zaimi qelloi me armë zjarri tip pistolet në drejtim të kolegut të tij gjatë mbledhjes së darkës në ambientet e komisariatit. Edhe pse fillimisht qiriu dhe mbrojtja pretenduan pavërgjeshmëri përballë ligjit për shkak të medikamenteve të përdorura për tij për depresionin, prokuroria arriti në konkluzionin se ai nuk kishte probleme të shëndetit mendor. Vrasja e policit Caush Saliasi në ambientet e komisariatit numër 3 nga Ludian Zaimi, sipas prokurorisë, ka ardhur për shkak të zëngave të vazhdueshme që kishin patur në të kaluarën. I shefi të operacionalit Sultjon Bistri arrestuar më 27 korrik të vitit të kaluar në kuadër të operacionit Metamorfoza për grup të strukturuar kriminal. Një survej bashkëpenale janë sekuestruar pasuri me vlerë 1 milion për 5 pronat e vendosura në sekuestro preventive nga SPAK, ka dyshime se nuk janë përfituar me burime të ligjshme.
5 pasuri me vlerë rreth 1 milion euro në pronësi të i shefit operacionale Soltion Bistri dhe familjarëve të tij janë sekuestruar nga SPAK. Prokuroria e posaçme me anë të një njoftimi zyrtar bën me dije se nga hetimet e kryera dhe nga provat e deri tanishme është evidentuar se që nga viti 2015 në vijim Soltion Bistri dhe familjarët e afërm të tij kanë kryer disa transaksione të dyshimta në lidhje me shitjen dhe blerjen e pasurive të paluajtshme në një vlerë totale rreth 1 milion euro. Pasuritë e paluajtshme ndodhin të gjitha në Tiranë. Konkretisht, janë sekuestruar 3 apartamente në vlerë 450.300 euro dhe 2 dyqane me vlerë 530.000 euro. Për 5 persona të vendosur në sekuestro preventive nga SPAK, ka dyshime se nuk janë përfituar me burime të lishme. Bistri është arrestuar në 27 korrik të vitit të shkuar në kuadër të operacionit të koduar Metamorfoza. Ai është duke u hutuar në masën e sigurisë arrest në Burg. Nga komunikimet në aplikacionin e koduar Sky X, SPAK zbuloi se Bistri në kohën kur ishte shefi komisariatit numër 2 në Tiran, informonte biznesmenin Plum Gjoka, por operacionet e policisë sa i takon aktivitetit palishëm të lojrave të fatit. Po ashtu nga komunikimet me styre, ish polici i tregonte për operacionet që do të bëheshin nga policia, madje në një moment i kërkonte biznesmenit që të bëj kujdes me lëvizjet. Olion Bistri akuzohet për veprën penale të shpërdorimit të detyrës në vendim të gjykatës për caktim të masës së sigurisë për ish policin. Thuhet se nga këto biseda të realizuara në periudhën kohore nga data 25/11/2019 deri në datën 28/4/2020 dyshohet se Soltion Bistri i krijon lecira biznesmenit Pullum Gjoka duke përdorur mundësinë që i ofron pozicioni punës si shefi komisariatit të policisë numër 2 në Tiranë. Le të ndjekim parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e njëjtë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm, me diell dhe vranësira kalimtare që të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -3 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 12 gradë Celsius. Erodotrymë një shpejtësi mesatare 1-6 meter për sekond në drejtimin Veriu-Gorç, ka do të bësh të krijohen dallgëzime deri në 2 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 3-10 gradë Celsius. Kukës, -1-5 gradë. Peshkopi, 4-8 gradë. Tiranë, 3-11 gradë. Durrës, 6-10 gradë. Kavaj, 7-10 gradë. Elbasan, 3-10 gradë. Berat, 3-10 gradë. Korç, -3-5 gradë. Vlorë, 6-12 gradë. Gjirokastër, 1-9 gradë. Starand, 3-9 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e njëjtë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm, me diell dhe vranësira kalimtare që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -3 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 10 gradë Celsius. Era do të fryrë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovic, 0-10 gradë Celsius. Podujev, -2-9 gradë. Skënderaj, -3-9 gradë. Pej, 3-10 gradë. Prishtin, 0-9 gradë. Gjakov, -1-10 gradë. Malishev, 3-9 gradë. Gjelan, 0-9 gradë. Ferizaj, 0-10 gradë. Kaçanik, -1-10 gradë. Prizren, 3-10 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të takohemi në edicionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshëm.